والسلام على أشرف الأنبياء محمد ابن عبد الله وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين أفلنرويم الله سبحانه وتعالى أتى أفلنرويم ذا بيتم بيتين دين ذا فالي كركويم جيتشتو نرغويم باشة ذا سلامة بزوتريون الجيث نيرزيمي بفولن البيغمبرمي Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe të gjithë ata që e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Me lejnë Allahut subhanahu ta'ala, sot do ta kalojmë së bashku me një temë shumë madhështore. Edhe ajo normalisht bën pjesë nga punët e zemrës. Normalisht, si që dihet, punët e zemrës janë nga më të rëndësishmet. Dhe prandaj dhe i gjem dijetarët që kanë shkruajtur për to edhe libra. Kanë shkruajtur libra të tërë përsa i përket punëve të zemrës. Dhe normalisht, nga më rëndësishmet e këtyre punëve është sinqeriteti. Pra me lejnë Allah subhanu wa ta'ala, tema sot me do tjetë në lidhje me sinqeritetin. Fillimisht, çfarë do të thotë sinqeritet, që të kuptohet që nga fillimi tema. Fjala sinqeritet nga ana gjuhësore e ka për qëllim zhveshje e diçkaje nga papastërtit. Kjo nga ana gjuhësore. Ndërsa, nga ana e shëriatit, dietarët i kanë dhënë disa përkufizime. Ndërsa, ajo që ka shihet më e pastra, dhe më e thjeshta dhe më e kuptueshmja është përkufizimi që i ka bërë imami nderuar Ibn Qayyim Allahu mëshiroft, ku thot se sinqeriteti është veçimi i Allahut në qëllim dhe bindje, duke mos i shoqëruar atij askënd. Qysh do të them? Kjo do të thotë se sinqeritet është që ti ta veçosh Allahun subhanahu wa taala, qoftë ajo në qëllimet e tua që ke apo në bindje, pra qoftë qëllim apo bindje, dhe duke i bashkëngjitur këtij sinqeriteti mos shoqërimin shok Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, nëse dikush dëshiron që të bëjë një punë të mirë, mirë, por nëse nuk e plotëson këtë lloj sinqeriteti, ajo vepër nuk është e pranuar tek Allahu subhanahu wa ta'ala, sikurse do të vi shpjegimi kësaj më poshtë në lejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot një prej selefëve, Ibrahim ibn Edhem, Allahu qoftë i kënaqur me të. Thot nuk është i sinqert me Allahun Azza wa Jall, ai i cili dëshiron famë tek njerëzit. Do me thënë që punët të cilët ti dëshiron të bësh, mirë po nuk e për qëllim fytyrën Allahut Azza wa Jall, kjo punë nuk është e sinqert dhe nuk meriton shpërblim nga Allahu Subhanahu wa Taala. Pra, që shka thënë këtë djetaj, nuk është e sinqert me Allah subhanahu wa ta'ala, a i cilë dëshiron famë. Pra, shive vetën tënde kur punon një vepër. A dëshiron famë të kënjëzit, a dëshiron që ta shohin njerëzit atë vepër, apo jo? Nëse dëshiron që ta shohin njerëzit atë vepër që ti vepron, atëherë ti nuk i sinqert me Allahun azze o gjelë. Gjithashtu është thënë se sinqeriteti është që të mos kërkosh që ta dëshmojnë apo ta shohin veprën tënde askush përveç Allahut subhanahu wa taala. Pra, nëse ty vëlla i dashur dhe ti motër dëshiron të lind një dëshirë në veten tënde për një vepër që dëshiron ta bësh, dëshiron që ta shohin të tjerët, atëherë di se kjo vepër që ti bën nuk është e sinqert tek Allahu azza wa jalla dhe nuk meriton për të shpërblim. Gjithashtu, sinqeriteti normalisht, do më thënë, është vepra më e madhe dhe kjo shihet nga disa ajete kuranore dhe në shumë hadithe të profetit alayhi salatu wa salam. Sa që ka ardhur me një ajet kuranor ku Allah subhanahu wa ta'ala e përkufizon fenën e tij vetëm në sinqeritet. Ku Allah subhanahu wa ta'ala thot, wa ma umiru illa li ya'budu Allahe mukhlisin e lehuddin.
ata nuk urdhëruan për tjetër gjë, vetëm se ta adhurojnë Allahun me sinqeritet plot. Pra, e ka përkufizu Allahu Azza wa Jall fen vetëm sinqeritet. Pra, nëse dëshiron që të bësh një vepër, atëherë shife, a është e sinqert apo jo? Pse? Sepse ti, vllai I dashur, je urdhëruar që në origjinë me sinqeritet. Gjithashtu, e shohim këtë përkufizim në hadithin e profetit alayhi salatu wa salam, ku thot, e dinu nësiha. Kullna limen ja Rasulullah, kale lillahi o li kitabihi, o li rasulihi, o li aimet të muslimin, o ammetihim. Thot, feja është këshil. I than, sahabët o I dërgurë Allahut, për kë është këshil feja? I than, ajo është këshil për Allahun, për profetin e ti, për prisat e muslimanve dhe për të gjithë njerëzit e thjeshtë. Dhe thonë dietarët, komentatorët e haditheve, kur e kanë shpjeguar këtë fjalë e dinë nasiha, do më thënë feja është këshil, kanë thënë se fjala e nasih këtu e ka për qëllim edhe një kuptim tjetër, që do të thotë feja është sinqeritet. Atëherë, subhanallah, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka përkufizuar të gjithë fen vetëm tek një fjalë. Vetëm tek një fjalë, ajo është sinqeriteti. Aq grad, aq nivel të lartë e ka sinqeritetin fen Allahu sa që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka përkufizuar të gjithë fen ku vetëm në një vepër. Kush është ajo sinqeriteti? Gjithashtu disa dietar tjerë kanë thënë se në këtë hadith kjetë përrim këshila. Mirë, me gjitha të këshila nuk I largohet kuptimit të sinceritetit. Qysh? Sepse profetis sallallahu aleyhi wa sallam ka thënë se feja është këshil. Ku I thënë se për kë është këshilu I dërgurë Allahut, thënë se është këshil për Allahun. Dhe kërë kanë komentu dietarët e hadithit këtë pjesë të hadithit, kanë thënë që feja është këshil për Allahun. Mirë po, fjala këshil për Allahun e ka për qëllim sinqeritetin me fjalën e Allahut. Bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala, veprimi I veprave vetëm për të. Pra, sidoqoftë, qoftë kuptimi I parë apo I dytë, të gjitha këto e përmbledhin fjalën sinqeritet. Që do të thotë se feja është sinqeritet, sikurse e pam në ajetin kuranor dhe në hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: Vërtet Allahu Azza wa Jall nuk pranon prej veprave vetëm se atë që është e sinqert dhe kërkohet me të fytyra Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, nëse ti vllai dashur dhe ti motër dëshiron që të bësh një vepër, mirë po, nuk e ke të me sinqeritet, atëherë kjo vepër di se të është bërë pluhur dhe nuk pranohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala në bazë të hadithit që e përmendëm. Pse kjo? Dietarët kanë folë, ndërta Imam Ibn Hazmi, Allahu e mëshiroft, thot se sinqeriteti për veprat është sikur se shpirti për trupin. Pra, Imam Ibn Hazmi përkufizon këtu sinqeritetin dhe rëndësinë e sinqeritetit në Islam. Thot se ai është për veprat e njeriu është si shpirti për trupin. Pra, është e pamundur që të ekzistojë adhurimi apo vepra nëse I mungon shpirti. Pse? Sepse thot Imam Ibn Hazmi atëherë thot kjo është sikur se kufoma pa shpirtin. A është në gjendje pune? Dhe a është në gjendje pune që dikush të lëviz pa pasur shpirtin? Jo, sepse është thjesht një kufom sikur se e ka përkufizuar Imam I nderuar Imam Ibn Hazmi, Allahu e mëshiroft. Gjithashtu Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në ajetin kuranor Ellezi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Thotë ai është I cili krijoi vdekjen dhe krijoi jetën. Pse? Me qëllim që të shohë se cili prej jush është më veprmir. Pra, kush është qëllimi I krijimit njeriu? Është që të adhurojmë Allahun. Mirpo, jo vetëm thjesht adhurim, por se të shohë Allahu subhanahu wa ta'ala ta shofi se cili prej njerëzve do tjetë më vepërmirë. Fudejli ibn Ja, I jadit Allahu e më shiroft,
kur ka komentuar fjalën Allahu subhanahu wa ta'ala ku thot faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi 'ibadati rabbihi ahad. Thot kush dëshiron dhe kush e dëshiron me të vërtet takimin me Allahun azza wa jalla punoj punë të mira dhe me sinqeritet dhe mos i shoqëroj Allahut askan. Pra kur e ka komentuar Imam Ibn Kathiri këtë ajet ka thënë se punët e mira këtu punët e mira e kanë për qëllim atë vepër e cila është në përputhje me sunetin e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Ndërsa pjesa e dytë e ajetit ku thotë që mos e shoqëro Allahut askan e ka për qëllim sinqeritetin. Pra, ashtu sikur se tha Fudeli Ibn Iyadi se vepra nuk pranohet vetëm se me dy kushte. Pra, ti je e sinqert vetëm për Allahun subhanahu wa taala, që të kesh për qëllim vetëm Allahun subhanahu wa taala në veprat e tua, kurse kushti i dytë është kjo vepër të mos bëhet sipas tekave tua, mirë po qysh duke pasur si shembull Muhamedin alayhi salatu wa salam. Gjithashtu nga fajdet dhe nga përfitimet e sinqeritetit është se sinqeriteti, nëse ndodhet tek njeriu, ai bëhet shkak që të falen gjunahet. Pra, një nga shkaqet e faljes së gjunaheve të njerëzve është edhe sinqeriteti. Sikurse ka qenë rasti i asaj gruas e cila ishte zinaqare, ishte lavire dhe e pa një qen që i pieshe ujë dhe kur e pa kjo grua, mëkatare këtë qenin zbriti poshtë në pus, e mbushje të kputën e saj me ujë dhe ja dha këtë qenin. Dhe për këtë thuhet në hadith që Allahu subhanahu wa taala ja fali gjunafet që kishte bë kjo. Në lidhje me këtë, ka thënë dietari i madh i Islamit, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allahu mëshiroft, thotë, kur e ka përmendur këtë hadith thotë, se sinqeriteti bëtë shkak që njëriu t'i fali gjunahet robin. Sikur se thot është bërë sinceriteti, shkak që ja fali Allah subhanahu wa ta'ala gjunahet kësaj gruaje. Pra, sinceriteti, si që thamë, është një nga shkaqet e mira dhe nga shkaqet praktike që njëriu të dali për Allahut pa gjunahet. Kjo, gjithashtu, nga fajdet e sinqeritetit është edhe largimi i vështirësive, nuk vjen vetëm se nga sinqeriteti. Qysh, sikur se është ngjarja dhe historia e njohur nga të gjithë i atyre personave të cilët ka tregu Muhamedi alayhis salam, e tre personave të cilët një gur i madh i mbylli shpellën. Pra, ishin në udhtim dhe kështu ata u strehuan, në një shpellë dhe kështu u rëkullis një guri ma dhe jam bjull e tyre shpelën. Edhe kështu, ata s'kishin rrug zgjidhje që dilqin nga kjo. Mirë po, qëfar bërë ata? Se cili nga këta persona u lut me disa veprat të cilët ata kishin bërë. Mirë po, qështë thoshin, si ishte duaja tyre, than, o Allah, ne kemi bërë këtë vepër, kemi bërë filan vepër. Nëse o Allah i gjithësis, nëse këto vepra që i kemi bërë, kanë qenë sinqerta vetëm për ty, atëherë të lutemi ty që të na nxjerrësh nga ky apo nga kjo gjendje në cilën ne gjendemi. Dhe kështu me vërtet ndodhi, sikurse ka lajmëruar Muhamedi alayhi salatu wasalam se këta njerëz dolën nga shpella vetëm për shkak të veprave të tyre të sinqerta. Pra, kush u bë sebeb? U bë shkak sinqeriteti që ata kishin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj vla i dashur, shife veten, a ke në një pun të cilën vërtet ti beson se ajo është bërë vetëm për fytyrën Allahut subhanahu wa ta'ala, nëse ke atëherë lutu Allahut subhanahu wa ta'ala me këtë vepër, se ka mundësi që Allahu azze o gjelë të pranoj ty lutjen dhe të largoj nga vështirësit vetëm për shkak të sinceritetit. Gjithashtu nga fajdet e tjera të sinqeritetit është se nëse dikush përpiqet me bën një punë të mirë, një po gabon, atëherë
tek Allahu I shkruhet si një vepër e mirë. Kjo pse vetëm si rezultat apo si shkak I sinqeritetit. Sikur se thot Muhamedi alayhi salam në një hadith të sakt, thot nëse përpiqet ai dietari me arrit një të vërtet, mirë po, ai nuk e qëllon përsëri, ai ka një shpërblim. Pse? Për shkak se ai u mundua me e gjetur të vërtetën, mirë po nuk e gjeti. Kështu që megjithatë, për shkak të sinqeritetit që ka ky person tek Allahu Azza wa Jell, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka për ta shpërblyer këtë person. Pra kush ishte sebebi dhe shkaku? Ishte sinqeriteti me fen Allahut Azza wa Jell. Gjithashtu, për shkak të sinqeritetit, njeriu do të jetë I lumtur dhe larg brengave, si në këtë botë, po ashtu edhe në botën tjetër. Argument për këtë është hadithi I 7 kategorive, për të cilët profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar se 7 kategori njerëzish, 7 grupe njerëzish do të jenë në hijen e arshit apo në hijen e Allahut ditën e gjykimit. Ditë kjo ku nuk do të ketë hije tjetër përveç se hije sa Allahut subhanahu wa taala. Pra imagjinoni vëllezër dhe ju motra se çfarë gjendje do të jetë njeriu në këtë botë, në këtë ditë, brenga të mëdha, sa që nuk e merr mendje njeriu. Mirë, por megjithatë, ti vëlla I dashur, nëse je I sinqert me Allahun subhanahu wa taala, atëherë Allahu të ka premtuar ty. Kush po të premton? Të ka premtuar Allahu azza wa jall. Të ka premtuar që ti do të jesh I strehuar nën hijen e Allahut ditë ku nuk ka hije tjetër përveç se hije së ti. Pra kush u bë sebeb ishte sinqeriteti. Gjithashtu, nga shkaqet e tjera është se sinqeriteti bëhet shkak që njeriu të futet në xhennet. Dhe hadithet që kanë ardhur në lidhje me këtë janë të shumta. Mirë po mjaftohem me atë hadith të cilin e ka transmituar Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në sahihet e tyre, kur profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, sinqeriteti të çon mirësi. Pra, sinqeriteti që ti ke të çon në një mirësi. Mirë po, kjo mirësi e thotë Muhamedi alayhi salatu wasalam të çon në xhennet. Subhanallah, kush u bë sebeb që ti të futesh në xhennet, u bë sinqeriteti. Gjithashtu, Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë, Men kale la ilahe illa Allah, bisidkin dhe khale lë gjenne. Thot, kush është ai cili e thot me sinqeritet se nuk e meriton të adhurohet me të drejt as kush, pos Allahut subhanahu wa ta'ala, ai do të futet në gjennet. Pra, nëse ti e dëshmon shahadetin, mirë po, me kush të dëshmosh këtë me sinqeritet, kjo bëhet shkak vëlla I dashur që të futesh në xhennet. Normalisht, fjala la ilaha illallah I ka disa kushte, pa të cilat, nëse nuk plotësohen, dëshmia la ilaha illallah nuk bën dobi. Dhe nga këto kushte është sinqeriteti. Pra, nëse një njeri e thot dëshmin la ilaha illallah, gjithë jetën e tij nuk I bën dobi, nëse kjo nuk është e sinqertë. Po ashtu, sinqeriteti si që dihet botërisht, sinqeriteti është një nga kushtet e pranimit të pendimit. Pra, gjithë njerëzit, si kur se thot profeti sallallahu aleyhi wa sallam, të gjithë njerëzit janë gabimtar. Mirë po, gabimtari më I mirë është ai cili pendohet. Pra, ti vëllai dashur, nëse dëshiron të pendohesh, nuk të pranohet ky pendim vetëm se nëse I përmbahesh dhe nëse I përmbush disa kushte. Ndër këto kushte është edhe sinqeriteti. Pra vllai I dashur dhe ti motër e nderuar, vëri re mirë sinqeritetit, shkak për të cilin nuk pranohet tobje, pendimi tek Allahu Azza wa Jall. Pasi që ti mendon se je penduar tek Allahu. Mirë po, nëse nuk gjendet sinqeritetit aty, kjo tobe dhe ky pendim nuk është I pranueshëm. Thot Allahu Subhanahu wa Taala, wa tubu ila Allahi taubatan nasuha. Thot, pendohuni tek Allahu, o ju besimtar, pendohuni tek Allahu me një pendim të sinqert. Pra, jo vetëm pendim,
Mirë po, ka përmendur pendim të sinqert. Gjithashtu, pika e 10 që tregon rëndësinë e sinqeritetit është se ai bëhet shkak për largim nga zjarri I xhehenemit. Pra, kush është ai I cili nuk e dëshiron largimin nga zjarri I xhehenemit? Të gjithë e dëshirojmë këtë. Mirë po, vllai I dashur të timotë ndëruar ka disa shkaqe që ti të largosh nga zjarri. Një nga këto shkaqe është edhe sinqeriteti. Profeti alayhi salam thot: "Nuk ka askush që nga zemra e tij dëshmon se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është robi I dërguar I tij, vetëm sa Allahu ja largon ose ja Allahu ja ndalon zjarrit që ta diegë këtë person." Pra, Allahu ja ndalon zjarrit që ta diegë një person I cili dëshmon me sinqeritet se nuk e meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi alayhi salam është robi I dërguar I tij. Hadithi është I sakët e ka transmetuar Imam Buhari në Sahihun e tij. Gjithashtu dhe kjo është pika e 11 edhe pika e fundit që tregon rëndësinë e madhe që ka sinqeriteti në Islam. Thuhet se sinqeriteti bëhet shkak që Muhamedi alayhi salatu wasalam të ndërmjetësoj për ty. Qysh? Në atë ditë normalisht do të ndërmjetësojnë me lajket, do të ndërmjetësojnë besimtarë dhe do të ndërmjetësojnë profetët. Gjithashtu ndërmjetësimin më të madh që e ka dhe privilegjin më të madh që e ka njerëzimi është edhe Muhamedi alayhi salam. Muhamedi sallallahu alayhi wasallam është ai I cili do të ndërmjetësojë për kë? Për besimtarët, mirë po, për atë I cili është I sinqertë dhe jo për çdo kënd. Pra Muhamedi alayhi salatu wasallam do t'i thotë Allahu në ditën e gjykimit ummeti, o Allah, ummeti im, pra për ata të cilët kanë qenë gabimtar, mirë po, kanë qenë sinqert me Allahun Azza wa Jall. Sikurse e ka transmetuar Imam Buhari në Sahihun e tij, ku profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Shefatin tim, pra ndërmjetësimin tim e meriton ai I cili sinqerisht dëshmon se nuk ka të adhuruar me të drejtë pos Allahut." Pra, kush e meriton ndërmjetësimin e Muhamedit alayhis salam? Është ai person I cili dëshmon me sinqeritet la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pra, kjo ishte një kuptim I përgjithshëm I sinqeritetit dhe para se ta mbyll nuk harroj që t'i kujtoj një histori nga disa prej selefëve, gjë që tregon rëndësinë e madhe të sinqeritetit. Dhe me këtë shpresojmë që ta mbyllim. Siç dihet, Abdullah ibn Mubareku ka qenë një prej tabiinëve. Ai ka qenë shok I ngushtë me një prej dietarëve të tjerë botëror, I cili quhet Qadhi Iyad. Dhe këta kanë qenë shok pandar. Dhe kështu në kohën e këtyre ndodhi një krizë në atë kohë. Nuk binte shi dhe ishte thatësi e madhe. Subhanallah, imagjino, nuk binte shi dhe njerëzit kishin dëme të mëdha si në të mbjella e tjerë. Dhe kështu njerëzit, çfarë bën, shkovën te këta dy dietar. Për shkak se kishin gradë lartë tek Allahu dhe ishin sinqert, dhe I shkovën dhe I than: "O ju dy dietar, ne duam që ju të luteni tek Allahu subhanahu wa taala. Duam që ti t'i bësh dua Allahut që të zbresi shi sepse nuk po na zbret shi. Dhe ne kemi dëme të mëdha sepse është thatësi e madhe." Dhe kështu bën këta dy dietar të mëdhenj, këta dy koloz të mëdhenj të hadithit, ngritën duart tek Allahu subhanahu wa taala që të binte shi. Edhe kështu prisnin se do binte shi, nuk binte subhanallahu. Prisnin se do bi shi, asgjë. Kështu që një ditë prej ditësh, Abdullah ibn Mubareku, Allahu qoftë I kënaqur me të, ishte duke shkuar për në shtëpi. Dhe rrugës e shikon një djalë të vogël. Dhe ky djalë I vogël I ngriti duart tek Allahu subhanahu wa taala. I ngriti duart. Dhe I lut me këtë dua: "Allahumma inzil al-matar al-an." Subhanallahu, vëllezër dhe motra, dëgjoni se çfarë lutje I bën. Thot:
O Allah, të lutem ty që ta zbresësh shiun tani në moment. Allahu Akbar. Pra, shihni se çfarë luti I bën ky person. Kush është ky? Është thjesht një fëmijë I vogël ku I drejtohet Allahut me këtë kompetencë të madhe. Prandaj, I thotë Allahut, O Allah, e du që ta zbresësh, e dua që ta zbresësh shiun, e dua ta zbresësh tashin në moment. Subhanallah. Dhe thotë Abdullah ibn Mubareku, Allahu qofsi I kënaqur prej tij, thotë Subhanallah, pas pak të u mblodhën në ret dhe kështu Rashi, ra ajshi ma thot, subhanallah, sa që ky fëmijë I vogël, ky fëmijë I vogël, ja futi vrapet nga shiu I madhë, Allahu Akbar. Mi po, Abdullah ibn Mubareku I bëjë përshtypje shumë kjo vepër, subhanallah, kush që ka ky person du më dhenë që ti të kërkoj Allahot me kaq këmgulli, o Allah e du të një shiun edhe të zbresi shiu, nuk ka mundësi të të ndodhë vetëm se nga njëri shumë I sinqert me Allahun azze o gjelë. Dhe kështu, Abdullah ibn Mubareku e ndoqi nga mrapa këtë fëmijë e vogël për të pasur kush që nga ky person më vëlla, kush që nga ky njeri. Dhe kështu e pasë ky çun I vogël, ky djalë I vogël hyri në një shtëpi. Dhe kështu Abdullah ibn Mubareku u kthye tek shoku I tij. Dhe I thot shokut vet, kështu kështu më ndodhi. I thot ky shoku I vet alhamdulillah na pranoi Allahu duan. I thot Abdullah ibn Mubareku thot jo thot Elhamdulillah që Allahu ja pranoi duan atij personi. I thot shoku I vet subhanallahu kush që ka gjë njëri që ka pranuar Allahu as na ka pranuar ne. I thot shko dhe me e dua. Shkon Abdullah ibn Mubareku tek shtëpia e këtij djalit të vogël. Dhe kështu I bi derës deli zoti shtëpisë. Mi po subhanallahu imagjino tash sa e shef ky I zoti shtëpisë të dietarin e madh thot subhanallahu do të na nderove shumë thot. Urdhëro bujrën futu brenda. I thot Abdullah ibn Mubareku thot nuk kam ardhur për atë punë thot mirë po kam ardhur që ti të më shesësh mua një rob. I thot ky I zoti shtëpisë thot subhanallahu thot do t'i nxjerr ata 5 robër që I kam thot do t'i nxjerr edhe ti të zgjedhësh një prej tyre. Edhe kështu bëri, I anzorri robrit e tij, I anzorri këtij dietari dhe I thot zgjidh njërin do t'o jap thot. Mirë po ky Abdullah ibn Mubareku nuk e pa këtë djalin e vogël. Edhe kështu I thot këtij zotit shtëpis I thot po ti njerëj thot nuk dua asnjëra këta sepse nuk është ai I cili kërkoi unë. I thot ky zoti shtëpis thot ma bën halal thot mirë po këta kam. Nëse do të kisha tjetër do t'i tregoja. Mirë po këta që kisha, këta ti tregova. E kam dhe një fëmijë të vogël I thot. E kam një fëmijë të vogël. Mirë po ai nuk të hyn punë. E mbaj atë thot për të mblidhur kafshët thot. Kështu që thot mos e merr atë se ai nuk të hyn punë. I thot Abdullah Mubareku thot o njeri thot po ma nxjerr thot se unë atë kërkoj. Ja nxjerr të çunën e vogël thot po thot. Ky është ai që duam. Edhe kështu e merr Abdullah Mubareku e merr të dalin e vogël dhe ish në rrugës. Nga mezi I rrugës tash asnjëri nuk e merr të guximin që ti fiste tjetrit. Subhanallahu vëllezër, logjikoni dhe meditoni pak te kjo histori. Ky djali vogël nuk e merrte guximin që ti fliste këtij dietari. Pse? Se thoshte çfarë grade ka ky njeri tek Allahu Azza wa Jall? Çfarë sinqeriteti ka ky njeri me Allah subhanahu wa taala? Prandaj I thot unë nuk kam guxim që ti flas ti njeriu të madh për shkak të sinqeritetit që ka pas ky me Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu, edhe Abdullah ibn Mubareku nuk e merrte guximin që ti fliste këtij njeriu, ti djalit vogël, se thoshte çfarë grade dhe çfarë pozicioni dhe çfarë sinqeriteti të madh ka ky tek Allahu Azza wa Jall. Dhe kështu kaloi një kohë e gjatë, një pjesë e rrugës. Dhe asnjëri nuk e merrte guximin të fliste tjetrit. Derisa më në fund ky djalë I vogël e merr guximin për t'i fol ti dietarit të madh. Dhe kështu I thot o sheh, o ti dietar, me leje thot të flas diçka? I thot ky dietar thot po thot. Fol. I thot ky djalë I vogël unë I kam dy pyetje. E para thot a nuk të vjen turp që të hecësh me mua thot rrugës ndërkohë thot që un jam thjesht një shërbëtor I vogël. Ndërkohë që ti je prej dietarëve të mëdhenj, që të gjithë bota e ka sytë tek ty. Atëherë, ky dietari Abdullah ibn Mubarak I thot pushotët se unë s'ka marrë për këtë çështje. Dhe, I thot ky djali I vogël,
O ti dietar, thot, mbëri përshtypje diçka tjetër, thot. Ti thot i pe tek shtëpia, i pe 5 robër. Dhe asnjëri nuk zgjodhe. Më zgjodhe mua, thot, ti e di shumë mirë që unë nuk të hyj pra asgjë në punë. Pse morë mua, thot, dhe nuk zgjodhe ata? I thot Abdullah ibn Mubareku, thot, o ti djalë, thot, nuk të kam marrë për atë punë, thot, që mendon ti. I thot ky i bien vesh ti dalit vogël, i thot, po mirë atëherë, thot, për çfarë më morë? I thot Abdullah ibn Mubareku, thot, gjo, thot, kur ti ngrit e duart tek Allahu subhanahu wa taala dhe ju lutë o Allah, zbritë shiun tani, shiu ra me të vërtet dhe unë qëndrova mrapa te dhe ti nuk më pe. Subhanallahu, në ato momente filloi të qante ky djali aq shumë saqë njerëzit po shikonin dhe ky dietar u vund siklet. I thoshte ky dietar, ma thotë djali vogël, pusho, do të jap ç'të duash, ç'të dëshirosh, vetëm ti mos qaj. Mirë për këtë djali vogël për shkak sinqeritetit që kishte, nuk pëshonte. Për shkak se e mori vesh ky dietari veprën e këti, dhe ky nuk dëshironte që ta dinte askush veprën. Dhe kështu, i thot ky dietari, i thot mirë atëherë, unë kam për të liruar ty, thot vetëm pusho sqari. Përsëri, subhanallahu, ky djali vogël nuk pëshonte. Derisa më në fund, ky djali vogël i thot mirë atëherë, thot o ti dietar. Thot e kam një kërkesë të vogël, thot me këtë, thot, e mbyllim çështjen. I thot këtë dietarit, po, thot, urdhro. Atëherë, subhanallahu, dëgjoni me vëmendje, ngrihet këtë djali i vogël, i ngrin duart tek Allahu subhanahu wa taala dhe i lutet Allahut me këtë dua. Allahumma iqbid ala ruhi al-an. Allahu akbar. I thot, o Allah, e dua që të ma marrë shpirtin tani në moment. Allahu akbar, çfarë lloj sinqeriteti kishte sa që Abdullah ibn Mubareku thot, momenti thot që e bëri këtë duan, direkt ra i vdekur djalin tok. Allahu akbar, çfarë sinqeriteti ka pas ky njeri me Allah subhanahu wa ta'ala. Pra, herën e parë ja pranoi Allahu direkt, o Allah zbrit e shiun, ja zbrit Allahu. O Allah, ma merr mua shpirtin, ja mori Allahu. Subhanallah, çfarë gratë pas ka pas ky njeri me kë, me Allah subhanahu wa ta'ala. Kush ishte kjo vepër? Ishte sinqeriteti dhe grada e lartë që ky njeri e ka pas me Allahun subhanahu wa taala. Dhe kështu Abdullah ibn Mubareku e merr këtë djalin e vogël dhe e çon tek shoku i tij dhe e tregon ngjarën një për një dhe i thot, ja pra ky ishte i djali i cili Allahu azza wa jall ja pranoi kë duan. Pra këtu shihet edhe njëherë, shihet grada e lartë e këti njeriu. Gjithashtu shohim edhe tek sahabët këtë ngjarje. Ka qenë një prej sahabëve dhe thot, unë kam kërkuar, thot, pas një betejë të cilën e kishin zhvilluar sahabët, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Kështu që Ky sahabiu kërkoi pas luftës, kërkoi djalin e xhaxhait të tij. Dhe kështu ç'a ndodhi? Thot ky sahabiu, unë do të kërkoja në betejën e luftës për djalin e xhaxhait tim me qëllim që t'i jap pakuj. Dhe kështu thot, kështu unë thot e gjeta atë. Dhe i thash atij, në gjendje thot jam gjendje të vështirë. Thot, a dëshiron pakuj? Dhe ky ishte i plagosur. Djali i xhaxhait të tij ishte i shtrirë dhe ishte i plagosur, në gjendje të rëndë. Atëherë ky djali i xhaxhait ja bën me shenjë dhe i thot, po kam nevojë për ujë sepse jam në gjendje të vështirë. Atëherë në atë moment thot ky sahabiu, në atë momente u dëgjua një zë tjetër pak më larg nesh. U dëgjua një zë dhe ky djali xhaxhait tim më tha mua, shko dhe këtë ujin që ke, i jep atij njeriu tjetër. Subhanallah. Imagjinoni vëllezër, gjendja para se më dhën shpirt. Nuk duhet t'i dish për kënd. Mirë, por megjithatë këta njerëz të mëdhenj o vëllezër, për shkak sinqeritetit të madh që kanë pas, i jepshin përparësi tjetrit më shumë se vetja e tyre. Kështu që ç'a ndodhi? Shkon ky me ujin e tij dhe i jep këtij personi tjetër i cili i dëgjon zërin. Kur shkova atje, thotë, dëgjojmë dhe një zë tjetër që kërkonte ujë.
Kështu që thot, ky personi më tha, shko dhe jepi atij personit tjetër. Edhe kështu thot, unë shkova ke personi tret. Mirë po thot, kur shkova atje, ky personi i tret që ishte i plagosur kishte vdekur. Subhanallahu thot, u ktheva prap ke i dyti. U ktheva thot ke i dyti prap ky thot kishte vdekur. Atëherë thot, subhanallahu, nuk ngeli gjë tjetër vetëm se të shkoj këtë djalin xhaxhajt, ke njeriu i parë. Edhe kështu kthehet prap kur thot, subhanallahu thot, edhe djali xhaxhajt tim kishte vdekur. Dhe kështu subhanallahu kanë treguar dietarët se sinqeriteti i madh që kishin, nga sinqeriteti i madh që kishin këta njerëz ndaj Allahut azza wa xel, i bëshin këto vepra të mëdha, saqë i jepshin përparësi tjetrit ndaj vetes së tyre. Unë me këtë e lutem Allahun subhanahu wa taala të na bëj për njerëzve të sinqert. E lutem Allahun subhanahu wa taala që kur të veprojmë, të mos veprojmë vetëm sa duke kërkuar fytyrën Allahut azza wa xel. E lutem Allahun subhanahu wa taala për vetët e për ju, dhe ju luteni Allahun se me të vërtet Allahu është falës i madh. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma al'urat fa ya busan satakun lana dhulman akbar wa naghdu al-absar bi hubbin fa hisab al-malakayn yusattar wa natillu ala ni'am ad-dunya wa tabi'atiha kay natafakkar wa nasun an-nadhara likay